Po me gjithë idenë tuaj për të qenë i rezervuar dhe ndoshta me të drejtë un po këmbgul edhe njëherë, a kishit komunikim formal ose informal me strukturat e UÇK-s në Kosovë? Formal. Do të thënë kur na shkërkuar nga në mënyrë të sofistikuar, por edhe me ndërmjet, ka qenë një i dërguar i posaçëm i departamentit të shtetit, do më falni që tani s'po e kujtoj emrin, se ka ndruar dhe jetë, mik shumë i veçantë. Na u nënvizua fakti që shqiptarët e Kosovës duhet kishin një përfaqësim sa më legal. Dhe nuk mund të kishte, të paktën në opinionin tim, në atë kohë, nuk mund të kishte një përfaqësim legal pa përfaqësuesin e UÇK-s. Kështu që ne takuam përfaqësuesin e Ibrahim Rugovës, ishte kryeministri Bukoshi, takuam Recep Qosen, që ishte një histori mentale e pa diskutueshme për opinion përsit dhe opinionin publik në Kosovë, takuam Veton Sorojn, takuam Adem Demaçin, i cili erdhi në zyrën e kryeministit të Shqipërisë me statusin e përfaqësuesit politik të UÇK-s. Enciklopedit dhe historitë e Kosovës keni takuar. Dhe pastaj gjithë kjo gamë u strukturua në delegacionin e ardhshëm të Rëmbujes, ku fal edhe propozimit të Recep Qoses, mos gaboj, Hashim Thaçi u bë dhe drejtuesi i delegacionit, por sigurisht edhe me një kimi shumë mirëkuptuese që Ibrahim Rugova e kishte pjesë të profilit vetë njerëzor dhe politik, dhe mendoj se qenia e drejtuesit të UÇK-s në kryet delegacionit të Rëmbujes ishte pa diskutim një nga fitoret e diplomacisë në nisje të Kosovës dhe të shtetit shqiptar, i cili e ndiqte hapasapi gjithë. Besoj edhe për shkak të simbolikës që përfaqëson. Të gjitha. Nuk mund të kishte të artë me të Kosovës pa UÇK-n.